Gjencil, si është situata sa I takon turizmit, turizmit dhe turistëve në qarkun e Korçës dhe më pas mund të pyesni edhe zonjën Katundje? Me nisjen e sezonit të veror, në fakt duhet të thënë që Korça është rikthyer në top listën e vendeve të preferuara në gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Ditën e sotme nga kontaktet e para që kemi patur mëngjesin e sotëm me drejtues, menaxherë të shërbimit të hotelerit turizmit, plot 80% e këtij shërbimi pritës për turistët është I pronetuar, ndërkohë që si përmendët, kam Larisa Katundin për një intervistë live të drejtpërdrejt në Euronews.al Albania për të folur për nisjen e sezonit veror të paktën në qarkun e Korçës. Një qytet I vogël që pret me mira turist, çfarë bën kaq atraktiv Larisa? Në fakt është e vërtetë ajo që ju that. Korça është gjithmonë top lista e destinacioneve të frekuentuara dhe të dëshiruara nga të gjithë turistët vendas edhe të huaj. Fatkeqësisht këtë vit kemi pasur më shumë vendas sesa të huaj. Gjithsesi, Korça është qyteti gjithësinor në fakt, I cili frekuentohet nga shumë turistë dhe nga shumë vizitorë. Nuk mjafton të themi që është qyteti I bukur, se këtë e them sepse jam korçare, kështu që kjo nuk do ngjallte shumë interes, por në fakt është nga qytetet e vetme e cila ka çfarë ofron. Përveç detit, sigurisht që është e vetmja gjë që I mungon në këndvështrimin tim, por dhe të atyre që e vizitojnë, ka e gjithçka tjetër. Së pari është mikpritja korçare, është klima sigurisht shumë e favorshme, është tereni, sigurisht infrastruktura dhe investimet e fundit që janë bërë I kanë dhënë një atraksion dhe një vlerë të shtuar Korçës dhe patjetër edhe festat dhe aktivitetet e ndryshme artistike dhe kulturore të cilat nuk I mungojnë Korçës. Për shkak të pandemisë mund të themi që në vitet e në këto dy vite artistike, pak në ato që Korça ka patur në çdo vit, por gjithsesi turistët nuk I kanë munguar. Kjo për shkak se edhe natyra që Korça ofron, është bërë rruga e dardhës, sikur se ju e dini, tashmë është shumë e lehtë që tutësh të shkosh në dardh për të ngrënë një drekë, në Boboshtic, rruga Korçë-Pogradec gjithashtu, rruga Korçë-Ersek. Pra ka një larmishmëri destinacionesh të cilat mund të vizitohen, edhe pa që nevoja që të qëndrosh brenda. Në kushtet që jemi, mendoj që ka çfarë ofron Korça. Bujtinat janë shtuar në vitet e fundit, mund të them dhe në fakt ajo që është më e çuditshmja, por fatmirësisht do diçka shumë e bukur është fakti që bujtinat edhe pse ka qenë pandemia, në fakt kanë qenë në rritje. Pra janë shtuar, është shtuar numri I bujtinave në Korçë. Kjo edhe në fshatra turistik të Korçës, por dhe brenda qytetit të Korçës ka shumë shtëpi të cilat janë kthyer tashmë në bujtina, sigurisht duke hedhur një vlerë ekonomisë dhe zhvillimit të turizmit, dhe kjo ka bërë që edhe mundësitë e akomodimit për turistët të jenë të shtuara. Këtë vit si, për të ndërpyer fakt, këtë vit si ka qenë numri I vizitorëve? Jemi ende në kushte pandemie. Ka pasur një rënje vjet gjatë verës, e cila ka kulmuar në muajt tetor, nëntor dhe dhjetor, ku ka pasur aq shumë turistë, në fakt mund të themi, kanë kompensuar dhe pjesën e mungesës që ka qenë gjatë verës. Kjo edhe për shkak të festave të nëntorit, të dhjetorit, të cilat sigurisht në Korçë festojnë më bukur se kudo. Ndërkohë që këtë vit faktikisht në pranverë ka pasur po një fluks vizitorësh, sidomos gjatë periudhës së fundjavës. Pra fundjavat në Korçë kanë qenë plot me vizitorë. Dekord, sa është kapaciteti, sa mund të mirëpres Korça edhe ajo shqetëson fakti që këta punonjës nuk janë ende vaksinuar nga Ministria e Shëndetësisë. Unë jam shumë e kënaqur që sot jam zgjuar me një lajm shumë të mirë, të dhënë nga kryeministri, në të cilën thuaj që 24 orët e fundit nuk ka pasur asnjë rast me Covid. Sigurisht që jemi nga vendet që duhet jemi krenar për këtë fakt, në fakt që numri i popullatës së vaksinuar është gjithmonë në rritje, kështu që besoj që shumë shpejt do të jenë vaksinuar dhe të gjithë ata të cilët shërbejnë në pozicionet akomoduese të bujtinave dhe të hoteleve të Korçës, dhe besoj që ashtu sikurse pritshmëritë kemi të gjithë dhe ashtu sikurse është premtuar, shpresojmë që gjatë verës të rritet sa më shumë numri I personave të vaksinuar dhe sigurisht që të filloj hapja për të mirëpritur edhe turistë të huaj, pse jo. Çfarë është bërë për turizmin? Çfarë është investuar? Çfarë pritet që të investohet? Gjatë viteve të fundit, për hir të së vërtetës, Korça ka patur një bum investimesh infrastrukturore, ato të cilat I japin jo vetëm infrastrukturën e durë për të mirëpritur turistët, por njëkohësisht I ka dhënë dhe një zhvillim shumë të madh turizmit. Kemi qytetin e fëmijëve dhe zonën sportive, e cila është nga zonat më të mëdha në fakt në Shqipëri dhe sigurisht me të cilën e krenohemi pse jo. Kemi bibliotekën e re të qytetit. Zona këmësore dhe pazari vjetër tashmë janë bërë një traditë për ata të cilët duan ta vizitojnë Korçën, sepse tashmë janë nga polet më të vizituara dhe më të frekuentuara nga të gjithë turistët. Pazari vjetër ka një larmishmëri restorantesh, baresh, por njëkohësisht edhe në rrugicat karakteristike
sërisht vazhdon tradita e punimeve artizanale. Mund të bësh një shëtitje në rrugicën me Kaldrëm, mund të ecësh të bësh një shëtitje tek parku Rinia, i cili është parku më i madh në të gjithë Shqipërinë. Mund të gjithësh tek pika e Moravës ku jemi ne sot për shkakun, që është një atraksion i shtuar sa i takon Korçës, jo si destinacion, por si një destinacion që do të ofrojë diçka të re për turistët. Sepse këtu ku ne ndodhemi sot, tek kjo pikë do të jetë një vend shumë i këndshëm, një shesh pushimi për të gjithë ata të cilët familjarët, të cilët me shoqërinë apo me familjen e tyre duan të bëjnë një piknik të këndshëm. Sidomos për ata të cilët preferojnë sportet e aventurës, për dritur një qik adrenalinë, nëmse jo për të marrë jetën dhe me sportivitet, pika e hedhjes me parashut është një atrakcion tjetër që do t'i shtohet Korçës. Është pika e bozdovecit, i cili është një atrakcion, një perle natyrës për irtës e vërtetës, që ndoshta shumë nga turistët të cilët kanë ardhur në Korçë nuk kanë mundur ta vizitojnë për shkak të infrastrukturës të keqe që ajo ka patur, tashmë rruga është rikonstruktuar dhe është optimale për të vizituar dhe bozdovecin. Nuk e përmendë me rakun tim, në fakt, se ke përmendur ende festën e birës, festën e lakrorit, disa nga festat tradicionale, që të paktën nuk vinë vetëm korçarët nga jashtë, nuk vinë vetëm shqiptarët, por vinë me mira turistë të huaj. Çfarë do ndodhë me këto festa? Në fakt, Korça është edhe qyteti festave, ashtu si kurse e kemi thënë shumë herë. Këtë vjet kanë munguar festa e birës, e cila është festa më e madhe në Shqipëri, sigurisht që është dobësia jote e imja dhe e të gjithë atyre që e vizitojnë Korçën, sepse jo vetëm korçarët, po janë qindra mijëra turistë vendas edhe të huaj, të cilët në fakt mezi e presin festën e birës. Këtë vit shpresojmë shumë që çdo gjë të ecë mbar dhe të zhvillojmë dhe festën e birës, sigurisht për t'u rikthyer jetës, për të pasur atë alegrinë dhe atë aktivitetin e zakonshëm në fakt që i ka hije Korçës. Gjithsesi jeni gati? Pa tjetër që jemi gati, gjithmonë gati. Loneta, është Korça ajo që mirëpret me mira turistë tuaj edhe vendas çdo vit, urojmë që të paktën pandemisë të vi fundi, që edhe një herë tjetër Korça të jetë përsëri e gjitha e pronetuar. Gjencile, shijuam këtë intervistë dhe pas sa intervistë me siguri turistët do shtohen duke përfshirë këtu edhe me rakun tënd. Ju falenderoj.